Se gjithmonë kur vinë profesorët të mëdhenj të kinematografisë, si mësuam turqisht, si kurse thaktë, na tregoj çik të tani. Merr nga i god biri, lutem. Po, e ke. Jo, jo, ishte unë kam gjithon Drenikën. Po bër Drenikën. Edhe takohemi një ditë në drek, kam ka pa kohë dhe më thot ashtu si e ka ai, më thot mu, o Fredo thot ka filluar me dhon prap njerëz dhe fate. Po. E di, thëshmë, se më kanë fol njerëz në rrugë, kështu që po e shohin. Edhe tha e kuptot, ti tha ta kishim bombë turqine këtë serial të... Të kishim vile, jahtë, të sotë... Erdi ko serial dhe të lutëm bëgje një rol për Olten, edhe mua për pjesën e dytë. Po, unë s'kam fillu punë nga Netflixi, akoma, kur të filloj e të... Kujtë i do, akoma, e të...